Jerry from Warner Bros. What I'm going to say tonight, I'm just here to make some jokes for your channel and your me. You're annoying me. And hey, I don't want to annoy you. I just want to say you happy aid sacrifice to every Muslim. Tommy, abu na kod bista Tommy. Yo Tommy, se? Okay. Opa. Ani do dragi je nao. A mo tu to se čo ja, ja če iz nikali četa. A? Ti je to v kaldone. Digimi ala tu blu ište. Vazo tu je. Mere citalin, jo, falni. Në skenë të tëjmë Amar Ibrahimi. Cilë është Amari? Ajde Amar, bukuroshë një dorë të rëkitë me një ilahi për në kërë të tëtë. Ajde mikrofonin. Oke, ajde e në e cëtë. A ka da moqa dhe një patatë në së pëtët i po shëtë? Si da si kaldonë? Sao gjallë me gjes, u prestova me abdes, për namaz ga qi jam ba, zot i qeq dhe për mejra. Sao gjallë me gjes, u prestova me abdes, për namaz ga qi jam ba, zot i qeq dhe për mejra. Lorina Shaboni dhe për cilët me fyll nga Lerina.
Nie padliście na dłużku. Tam była prędzicie. Shëndetin, lumturin dhe zhvillimin. Ti bësh të gjithë shokët e tu, të ndjej që ka diçka të mirë në ta, të shohësh anën e mirë të gjithçkaje, dhe të bësh optimizmin tënd të vërtet, të mendosh vetëm për më të mirën, të punosh vetëm më të mirën, dhe të presësh vetëm më të mirën. Të jesh po aq entuziast për suksesin e të tjerëve, ashtu si për suksesin tënd. Ti harron gabimet e së kaluarës dhe të vazhdon për arritjen më të madhe në të ardhmen. Të kesh një fytyrë të gëzuar gjatë gjithë kohës dhe të jepni një buzëqeshje çdo krijesë të gjallë që të takoni. Të punosh në përmirësimin e vetes tënde deri atëherë sa të mos keni kohë për të kritikuar të tjerët. Të jesh shumë i madh për të shqetësuar, tepër fiznik për të zemruar, tepër i fortë për të frikësuar dhe shumë të lumtur për të lejuar pranin e problemeve. Të mendosh mirë për veten dhe të shpallësh këtë fakt botës. Jo me zë të lartë, por me vepra të mëdha. Të jetosh në besimin më së të pastër në Zotin dhe praninë e së mirës në anën tënde, për sa kohë që jeni të sinqerë në më të mirën që është brenda jush. Bravo. Unë bukur, vazhdo në tukje, apo ka kërë mira, po? Shumë dhe në pakë. Bukur. Pikat e radhës është lezim për oni, gjithësysh një pjesë nga surët e Sureja Jasin, Shara, Zunera dhe Nazim. Iftojnë në skejnë me duat për kike. Ave? فبشره بمغفرة.
Dhe ju mos harroni me thonë herë pas herë, mashallah, që mos t'i marrim sysh. D'akordë? Po, unë e thash. Në vazhdim e kemi ilahin më të rejë që quhet Morshi Islam, do t'a këndoj Bejtullah Recepi. E ftojmë Bejtullahin me duar drogitin në skenë. Tekstin e ka shkruar vllau jonë Milazim Mustafa. Tutje, Sevehat Gjemaletin Alile.
A kemi si duket jo, mirë po shëndesim, do t'ja rapim pak më vonë. E kemi? Po do. Shohim me Vlan Ramadanin. Po shohën e kemi në skenë, një doa trëpitje për shohën. Ok. Suela Elmas Muslio. A kemi Suela? Po, një doa trëpitje për Suela. Mirë, falimderit të gjohë, mirë po qëndrojnë pak në skenë, qëndrojnë në skenë edhe pak. Eftojmë tani Naim Ademin për të bënë ndarjen e diplomave me radhë. Eftojmë në skenë, a e kemi? A e kemi apo jo? Jo? Eftojmë atër Berat Limonin. Lutëm Berat, ju do të përfitje për Beratin. Dhe të bëjmë ndarjen e diplomave të tjera. Ade Berat, Gonxhe Selahedin Alili. Eftojmë në skenë, nëse gjendet këtu, nëse jo, do t'ja tërgojmë pak më vonë. Mevlude Zulfi Dalitin. A kemi? Jo, si duket. Afan Tefik Ibrahimi. E kemi Afanin këtu? Afana, jemi këtu? Bravo. Se ta jetë kjoj mirë, një foto të apojmë. Besir Samet Bahtjari. Besirën e kemi gjithashtë në skejnë, një doa kërkitje për Besirën. A u doa da jo. Pa, ha? E Jup Mehmet Kutishe. Edhe për e Jupin një doa të rënditje të forë. Elbedin Mahmud Sejdio. Elbedini, bravo Elbedin. Piqeka lojtari reprezentacionit Shqipëris, Ensar Zulqufli Kurtishe. Bëhet Ensar, një do të rëkitje për Ensarin. Elmira Nazmi Halimi. Një do të rëkitje për Elmirën. Lina Islam Zecire. Nuk është ta? Ajë të dorë të rëkikje, po. Merale Bunjamin Zeqire. Kjo nuk është, po? Merale janë është. Kjo një dorë të rëkikje për Merale. Ojë një fotografi. Vazdojmë tukje me Vlude Bunjamin Zeqire. Një dorë të rëkikje për Merale. Bravo, bravo. Nagjie Nuhire Qepi. Edhe për nga gjenë një doa të pitje. Tak një. Bravo. Nazdije Vedat Talije. Një doa të pitje për Nazdijen. Dhe shkëllqim se i dula Ferati. Panim berit. Në vazhdim e ftojmë kryetarin e kuvendit të shoqatës edukative Vllaznia në Lutin Aftiun për të bërë ndarjen e diplomave që kanë mbetur. Presim me doa trokitje. Dhe sa në skenë të parën e ftojmë për të marrë diplomën Ubejt Nezet Kurtishe. Pret Ubejt. Bravo për Ubejtën. Resmije Ragni Osmani. Resmije. Almira Gjevat Isako. Ku e kemi Almira? Bravo. Anesa Rami Bajrami. Anesa Rami Bajrami. Ka dole? Blerim Amir Latife. Vëblerime.
Veri të lipi i sa buletinit. Tukje, do njëta me interes kadrivo. Pasoj, do rutina që anje i seni. Jo, co mu qëtë i diplomës, që mu dhëmë. E prore ke valetin bajrami. E prore ashtu, po, po tërë ka tërë, e prore. Entrorea, El Medina Samir Saliu. Bravo. El Mira Fer Murati. A kemi El Mira këtu? Po? Një, bravo, urime. Isra Uthman Kutishe. A kemi Isra? Ah, po. Bravo, Isra. Lorina Abel Shabani. Bravo. Lori Kabil Shabani. Vërës Lori të... Mejdi Qezmi Abazi. A e kemi? Po, vërës të dalë të dalë. Abas, abas. Qinë që këtë dalë. Regjie Rami Bajrami. E kemi e regjie. A u lodhët, a jo? Ok. Saranda Reshat Ismaili. Saranda. Suela Halim Mehmeti. Suela në kemi? Kuj Suela? Një. Zuneila Shërasi Kamberi. Edhe të në emi në kemi tu. Edhe, jo, së pasë me më. Në më së pasë me më. Paro? Nuk të shërë këto, bukur, falim dherit shumë, e tani falim dherit e juve, falim dherit që qëndrut. Në rraf është një pikë tjetër, dhe të shpallim zëdhësin më të mirë për vikin 2017 dhe për të përë këtë ndarje eftojmë në skenë Saad Ramadan. E drejësim agjitatë në këtë të pikën. Agjitatë. Mendeve, mendeve që shtazë, ha? Mendeve? A të darë të kresi me të në mërësit? Dhe i me maksimale, a i zirë me tomin, e ki ndërë. A kemi gati, dhe me thonë, temperatën për zënësit më të mirë, për vitin 2017. Komisioni ka shpallën, Rezmije Osmoni, një dorë të qitja. Bravo! E shtojnë Rezmije dhe të morë dekoratën. Bravo Rezmije. Një falimderit shumë. Falimderit. Në vazhdim kemi pikë falimderit e tizak. Në vazhdim kemi pikën e radhës sa të dua o Allah që do ta interpretojnë binjokën. I ftojmë në skenë, dhe do të rëfitje të modë. Bravo. Interesanta, po? Vështë më saroni me thonë, mashallah, herë pas herë, të zëshonë.